Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se çmimi I energjisë nuk do të rritet për familjarët nga data 1 tetor. Sipas tij, në liçenin e Fierzës ka ndryshime dhe ai shtoi se në rastin më të mirë mund të plotësojmë 75% të nevojave. Pak ditë më parë, enti rregullator I energjisë miratoi çmimin e ri të energjisë për familje që harxojnë mbi 800 kWh, kështu që nga 1 tetori Abonentët familjar që shpezonin mbi 800 kWh do ta paguanin atë me 42 lek për kWh. Vet kreu I entit rregullator të energjisë Petrit Ahmeti tha se me vendimin e ri prekte 5% të abonentëve familjar, pjesa tjetër e tyre do të paguani me çmimin 9.5 lek për kWh. Kursimi I energjisë është arma kryesore për ta kaluar këtë dimër pa kufizime energjie. Këtë nuk e them unë. Po e thot logjika e kësaj krize globale të shkaktuar nga lufta mes dy prej furnitorëve më të rëndësishëm të botës me energji, gruhur e jo vetëm, dhe e përsërisin të gjitha qeveritë e Evropës. Jam këtu për t'ju thënë se sot kam një lajm pozitiv pas një diskutimi që kemi zhvilluar mbrëmë deri vonë. Në 1 shtator, kur ne vendosëm fashën me çmim të mbrojtur deri 800 kW, kërkesa për energji nga keshi ishte rreth 17.000 kWh. Sot është rreth 11.000 kWh. Në 1 shtator kur lançuam fashën mbi 800 kWh, kjo kërkesë ishte ndjeshëm më e lartë se sa ç'është sot pra. Dhe pa diskutim në këtë ulje të ndjeshme, ka luajtur rol rënja e temperaturës nxehta, por s'ka dyshim se rol të rëndësishëm ka edhe fillimi I dukshëm I një qasje pozitive të abonentëve familjarë për ta kursyer energjinë. Nga ana tjetër, ditët e fundit kemi pasur përmirësim të nivelit në Fierz, aty ku është dhe burimi kryesor I energjisë, dhe presim që materializohen dhe parashikimet për rreshtje të tjera në fund të 10 ditësh të parë të tetorit. Ne vendosëm që aplikimi I fashës 800 kW të mos hyjë në fuqi në muajin tetor. I gjithë ky fjalim I Ramës ka ardhur me një ton lufte për të dalë ai si heroj që shpëtoi sërish shqiptarët sipas tërmetit, ashtu dhe pas pandemisë.